dëshiroj të ndaj një gjë që e di që do të japi kënaqësi edhe ta dëgjosh, megjithëse me siguri e ke marrë vesh. Ne kemi dakordsuar në qeveri në mbledhjen e fundit që të punojmë që në vitin e ardhshëm, që është dhe një vit jubilar për pavarësinë e vendit tonë, të kemi gati Abetaren e unifikuar. Abetaria është një libër themelor për çdo që hyn në rrugën e arsimit dhe prej shumë vitesh tani më është një libër i cili bazuar edhe në ligjin e arsimit që ne kemi, njësoj si librat e tjerë, është trajtuar si një tekst me shumë alternativa. Ajo që ne kemi dakordsuar është që të kemi vetëm një abetar. Dhe me shumë kënaqësi dua që ta ndajmë së bashku këtë objektiv në mënyrë që nëse bijem dakord sot, të kemi një abetar të gjuhës shqipe në Shqipëri, në Kosovë dhe pastaj së bashku këtë abetare unike të gjuhës shqipe ta kemi në të gjithë trojet apo në të gjithë hapësirat ku fëmijët mësojnë të lexojnë dhe të shkruajnë gjuhën shqipe. Natyrisht do na duhet një punë cilësore për të bërë, si thua, një libër të shenjtë laik të gjithë shqiptarëve që të mbetet edhe si objekt i çmuar në të gjitha bibliotekat e atyre që fillimisht si fëmijë e marrin abetaren për të mësuar dhe pastaj e kanë aty si një kujtim nga viti i parë i shkollës, që do thotë të krijojmë një, të bëjmë një libër që të jetë edhe nga një pamja e objektit i veçantë, edhe me një vlerë caktuar.